Bjeshkët e Dibrës nuk kanë të krahasuar. Jemi nisur sot drejt tyre dhe fshatrave të bukur të Peshkopisë, të cilat na prezantojnë dhe një herë tjetër me një Shqipëri që nuk njohim dhe aq mirë. Vende përrallore, ku do të orvaten, destinacione turistike dhe shkuara historike e fshatrave të Dibrës. Nga Zimuri në krahinën e Qiznës në trojet e Kastriotëve. Një udhkjo që do u pëlqej pafund. O pajtim, ku do më të shosh? Zimur. Ju e dini tashmë që unë sa herë vinë në Peshkopi, pajtimi dhe teri janë udhëheqësit. Sot kemi vendosur që ta marrim nga dalë nga dalë. Jemi po mobilizohemi për të shkuar atje, në çatin e Shqipërisë, në Zimur. Tani do bëhemi gati. Është e çuditshme se sa kënaqësi ndjen njeriu kur shoh energji të tillë. Dashuria për vendin, nga të rinj që as e ka në plan ta praktikisin atë, është një gjë e madhe. Po bëheshim gati për të nisur, do të ngjiteshim lart me forestrada. Rruga do të ishte e vështirë, më than, por bukuritë që do të shquanim do e bënin më të lehtë aventurën. Për të shkuar në Zimur, një nga atraksionet turistike është liçeni i Staravecit, i cili ne do të ndalojmë pak për ta parë tani dhe për ta shquar këtë bukurinë natyrore, e cila gjendet në një kuror malesh dhe vargmalesh. Ajo që doja të thoja është se në fshatin që po shkojmë, i cili siç edhe e tham, fshati më i lartë në Shqipëri, është një fshat që nuk ka fshat mbi krye. Një vend perfekt për të bërë aventura sportive. Dhe dikur shumë përpara kanë qenë rreth 80 familje, sot janë më pak se 20, ndoshta dhe akoma më pak. Ky do të jetë vetëm fillimi, sepse dita tjetër do të ketë surpriza të tjera. Në fakt është shumë ftohtë dhe siç e shikojmë liçeni ka marrë një ngjyrë nga balta dhe nga shirat e rrëmbyer dhe të vazhdueshëm ka marrë një ngjyrë të kuqërrimt gati. Drini ka mbaruar histori gjeografi. Ka qenë ciceroni i Muzeut të Kastriotit. Në Sinë, atje ku do të shkojmë nesër. Është dhe supozohet që është dhe vendfindja e Skënderbeut. Ku kemi shumë fakte që nga supozim do ta bëjmë faktike. Shikoni pak, a ka gjë më të bukur se sa kjo? Që të vish në Peshkopi dhe të takosh njerëz si Drini, të cilët jo vetëm që nuk e praktikojnë vendin, por e promovojnë dhe ruajnë atë që quhet identitet, identiteti kombëtar. Tu ndodhemi në fshatin Staravec, po bëjmë një ngjitje por në fshatin Zimur. Do me thënë, si pas fshatit ka marrë emrin dhe liqeni. Po. Drini ikim pa Nadal Karota në hund. Dhe me sa duket, këto janë shtëpit e para, sa po kemi hyrë në fshat. Në një fshat që mund të kthehet në një atraksion super turistik nëse do të kishte investime. Këtu, pjesa më e madhe janë larguar. Nuk jeton më askush. Shquhet për pataten, është patatja më e mirë e Peshkopisë. Ngjan si një kartolin nga Peshkopia. Por një orë gjysë nga këtu, ti mund të shkosh dhe të vizitosh edhe Bjeshkët e Gramës. Por, ne tashmë do të shkojmë lartë, akoma më lartë, sepse djemët janë duke na pritur dhe bëhet një gjë fantastike. Çdo fundjavë këtu bëhen sporte, sporte ekstreme. Ishte shumë ftohtë. Rezervuari kishte ngrirë tërësisht. Dhe rruga me dobor e mandej djemët, të cilët ishin mbledhur në qendër. Në objektin e parë që shqua në Zimur, xhamia. Gjithmonë bëjmë eksperimente të tilla ne. Pa nuk është e rrezikshme? Do të thonë do ta bëjmë nga këtu. E rrezikshme këtu nuk është e rrezikshme, po. E ke bërë vetë biçikletën kështu? Po pra. Po shikoni se sa i bukur që nga ky fshat.
A ka më njerëz këtu apo e tim do gjejm? Së di. Pak njerëz kanë mbet. Unë më duket se pash një shtëpi që kishte pak tym o xhaku. Tym o xhaku. Ndoshta më duket se ka edhe këtu. Ndjen shumë adrenalin kur shetërin që janë në kërkim të sporteve në këtë vend që ti ofron të gjitha. Papritur do gjeja vete në makinë me ta. Po shkojmë në bjeshkët e zimurit. Ju vini shpesht? Po thuj se shpesht 3 njavë, 4 njavë. 4 njavë? Dhe që bërë? Sa ma si bërë, tipish ma shumë borë ka. Sheta një këtu jemi, sa kemi i pshatin pak. Ako ma e bile jemi i pshat, tipish ma si bërë është bora, su ndë i bi më. Si është kjo fshati? Fshati është fshati ma i bugur në dibër. Ma i bugur, e? Ja? Ti e thua këtë, se është fshati jotë? Po imi është, pamja është e papa. Pa varësi se dimi tu është ftofë së njëtosh, për ta kesh ekonomin e mirë, të rishtu si shi karabije. Pa gaz o gigant. Ska zbojë më ma shumë, mo. Kjo është të reni, si mund të bëjmë maksimumin, ose të bimë atje poshtë, të rësi kam jetën, ose dhe e hipim ma lorën. Dhe puni gjithmonë nga këtë sportet ekstrem. Ja, tani këtu më shamu, është të reni keqe, shikon? Ikon makina, apo jo? Wow, nuk ma kishe marë mëndja që do të shikonim peshkupin në pëllëm të dorës. Kjo është pejsazhi më e bukur. Qa shikojmë nga këtë i vërtet? Tu shikon gjithë peshkupin, gjithë fshatet e peshkupis. Luznia, Luznia e Epërt, Selishta, Qilna, Kastrioti, ka shumë fshata që me i përmend deri nesër gjithë. Sina. Sina. Për te maleve është lura. Po, pra, po, shikoni pak zonja dhe zotrinj. Janë pikërisht vargmalit atje. Vargmalit e lurës, po. Ne kem të liqene të akullnajore. Ja dhe drini, si drini më i gjatë Shqipëri. Po, mrekulli, mrekulli. Ja dhe liqeni Tibrës Madhe, ku duket edhe Tibra Madhe, ta kesh. Ku është Tibra Madhe? Ja, është andej? Ashe ku është liqeni? Po, është shikoj. Ja, Tibra Madhe është aty. O, sa fto që qënë ka. Po, pra më vë pak. Për të e të qupi. Ma i mikrofonin. Për të e të qupi, se. Se në amori era. Që që po të e që? Po të eri ku shkon. Ka diktoj diqka, ka diktoj lepo. Teri diktoj diqka. Teri nuk a bon kur, është e qudichme. Kretë pa pritur në qëllë, dhe të njëgjit e një shqiponjë me kra shumë të mëdhenjë. Po më thuje që ka dy shqiponjë në të? Po, dy, jëmë poshtë. Dhe më thënë, ne kemi Shqiponi. Po, po, i kemi dy në fshatë. Në Zimur. Zimur, pra ne thëmë unë se fshatë i Zimurit është fshatë i papanë. Ju vëshqyëni për patatën. Për qa? Për patatën. Për patate, për mjaltë, për që të gjë është qëmine. Po, jufka, të masë mrapa i pëjmë të mira, jufka vendif. Ku do t'i shikojmë në të gjitha këto? Ti shikojmë, kur s'presim poshtë. Oke. Se mos nga qonë në peshkopi nga rruga shkurtër. Qofto zota, qo është peshkopi ti? Gjithë kje gocë, ti apim shkurt. Ska mo që ma t'keqe, mo. Na fut zoti, balega nga qonë, me ta bëgë t'keqe. Jemi duke zbritur, sepse nuk duam të rezikoj, mikim. Vamos. Ka shumë, ka shumë. Gemo, gemo. Ales. Tani, ne zbritëm sepse lartë ishte e pa mundur të gjirojë. Po. Më thanë që ti kemë betur në fshatë. Po, ti dhe paktit. Ti dhe ndoj një shokë. Po, jemi rreth 15 shpia. Verës shtojnë ca se vinë edhe ato që punojnë tokat, qytetarët. Por, dimrit, rreth 15 shpia. Dikur kanë qenë rreth 100 shpia. Po, ga mungesë infrastrukturë. Fshatë i varëfër? Nuk mund themë se është i varëfër. Kanë mundësi njerëzit punojnë, bilin tokat, dhe me thënë jetojnë. Kështë fshat bakti keni, është fshat blektoral? Janë një tuf ose dy, gjithse tuf baktish, dhe me thënë, sa për nevojat vetjake, si kalon, në gjithë. Si kalon ti ditën këtu? Se që ke shumë delë simpatikë. Unë faktikisht jam në punë. Punon, në? Po, punon. Kam një agjensi i udhëtimesh. Sa
timen, po, në qytetin e Peshkopis, po, edhe kjo, tashi, nga Covidi, sigur nuk kemi punu shumë. Po, nga Covidi, kjo është vëndi perfekt për të ardhur turist. Jo, kjo është kundra Covidit, që diskutohet. Mua më nxanë si një fshat prallësh, një pamje fantastike, me jo, shtëpit është, prej guri. Jo, pse është fshati im, po është ndër fshatrat, që nuk e besoj ta ketë kush fshat në Dibër, këtë pamje mrekullueshme që është tu. Jo, pse është fshati im. Turizmi i malor duhet zhvillohet. Bota duhet prezentohet me bukuritë që kemi ne në fshatrat e Shqipërisë. Po, jo vetëm qyteti, nuk mendoj se është bukuria e qytetit. Këto janë bukuritë, këto janë perlat e natyrës. Të vinë ndërmend filma të vjetër e të harruar shqiptar kur she banesat këtu. Braktisja vjetre më një herë. Mbas së shkak, bëhet edhe një herë tjetër rruga për të ardhur veç pak turist në këtë fshat, i cili bukuritë natyrore i ka të veçanta. Është një fshat i mbledhur, shumë i bukur, rrëz bieshve, ku mund të kishe mundësi të pafunda turizmi. I shikoni këto objektin këtu? Kjo ka qenë shkolla dhe kopshti në këtë fshat. Në këtë fshat, i cili në fakt nuk u shumë larg nga Peshkopia, as gjysëmore apo jo, 10 kilometra. Tani shkojmë në shtëpinë e Sektiut. Sektiut. Se? Tkiut. Ç'është ky emër? Setki. Setki. Po. Ti je rritur pikërisht këtu, a? Po. Ku e kam bërë shkollën fillore dhe këtu. Cilat janë kujtimet e tua këtu? Ku luajë ti këtu? Ja, te ky pjesa këtu para shkollës, për shembull në pushimin e gjatë, ku mblinim, kemi qenë 10-15 veta këtu. Fillore kisha 10 metra larg nga shtëpia, dilsha në pushimin e gjatë, mersha bukën te shtëpia. E asha shkosha të shkolla pra, kujtimet pa harrushme. Si a keni dalës, ku i merë një të ushqimet u për para? Shkoni të Peshkopi? Si? Si keni mbijetuar? Në këtë të ftot, se këtu është smërësisht ftot. Po, ki nuk është i ftot, më për para ka pasat 2 meter borë këtu. Po, kanë qenë dy dyqane këtu. Plus që edhe fugoni, ka qenë dy fugona, lëviz dhe fugonin për ditë për Peshkopi edhe. Nuk e kemi pas shumë të vështirë. Sepse nuk është shumë rrugë e largët, po ta mojsh rreth 10 km, 9.2 km. Po nëjësi të kalosh një fundjavë dhe... Shumë rrugë e largët, po edhe... Kështu e kemi pasbë. Po hyja në një nga shtëpitë e fundit, ku kishte jetë edhe ende Besim. Babi! Si e? Që si kam duart? Dru, fix për të futur në oqak. Të bëjmë pak, ngrotë. Je ishim këto? Mërsejre. Si e? Mirë. Qa bënë? Ishi, më ke panë? Më bënë shumë për shtypje sytë e tyre kur në panë, shkëlqenin dhe një tisë gëzimi i ra lehtë në portret. E zonja nxitoi të vinë të bukur në sopë dhe të na gatuante. U ka marë uria, tha. U prejka nga kjo bujarie pa shoqë, e cila i kthe në krye shumbull këta dibranë. Tradita në këtë zonë ka stomak. Çfarë nuk nështruan? Tani, ne, në kohët ma përpare, nuk ose kemi pas një zhvillim të madh ekonomik. Aha. Sepse gjithë kohës kemi qënë luftra dhe kërësysh luftra të vjenë pasojat e veta ekonomike. Dhe njerëzit, për të mbijetur ftoftit, gjithmonë mundu që të hanë ushqimet që kanë vitamina, që kanë proteina për të rritë ngroftit. Edhe, një ndër këta është edhe gjiza me gjallë. Kjo është gjiza me gjallë. Gjiza me gjallë, që është e trashëgume brez pas brezi. Zakonisht, tavolinat në shtëpia tona kanë qënë jufka me pulë, që është, dhe me thonë, dihët ajo mbretresha, mund të aqujme ushimit. Pastaj kemi ujemët e dimrit futën. Si e quani ujemët? Ujemët e dimrit. Kemi dhe mishin e thatë, pastërman, ndryshe në gjuhën popullore, si snifët, po është mishi i kinxit që ka të procedurën e vetë ledhë për një kod gjatë në thahët në dihel, edhe kjo është një drek tradicionale dibrane me ushqimet e dibës. A ka gjë më të bukur se sa kaq? Të hash bukë, të të shioj, me këta njërës të mirë që kanë mbetur ende këtu në fshatë, dhe i zoti shtëpisë më tregoj dhe më vuri për para. Kanë betë fshatë këta, dërmi e tu këtu, sa është ajri pasër, nuk ose kanë betë më fshatë. Po kjo nuk e ka praktisur fshatin kur? Jo, është knajsi që
banë shumë fshat, tjetër shumë fshat. Ajër i pastër, oksigjen më shumë mic. Më fol pak për këtë domatën që më thon. Domatja është i thomi është lloj i domatës zemërkau. E bëjmë kopshin ton, pa përdor kështu ilaçe kështu. Po e di kjo, por më them, më the që ka një të veçantë kjo domatja, që bëhet me kjo futet në gjis. Ë, futet në gjis dhe lihet atje. Në gjis futet një shtres domate, një shtres gjis, një shtres domate, një shtres gjis, edhe lihet. Kur duhet dimrit është për shembull nxjerr dhe e konsumon. Sa po, sa ku e lëm këto domate aty? Kjo po ma kish kom deri në pranverë, sikur të kesh. 2-3 muaj e le në gjis. 2-3 muaj në gjis. Këto nuk e kisha dëgjuar të. Prishet ajo. Gjati është gjati im i lops. E ka bërë nusja. Ku e ke lopën? Ktu. Sa? Ti ke pa këti do më? Po kam një lop. Vishin e kam prehe. E kam prehe, kam shumicin e kam konsumu për vete, pak i kam dëgu vleti. Jo se e kam. Kush vleti? Në Peshkop? Në Tiran. Tiran? Vjen këtoj? Vjen vers, një muj. Vjen këtoj. Ne di brande kemi shumë veçant një shpreje, që shpinë e kemi për mikun. Edhe ata që dhe me thonë edhe për vete nuk i bëjmë më shumë për mikun, sepse është e shpreja buke krip e zemër të barë. E zemër të barë, dhe unë po mendoja fill të njëtë një. Ta e se këtu ka një surpriz bugur, për njëzim ta patatët bëhen zimore, ta e më të shishme të gjithë Shqiprinë. Më të shishme se të stëblevën dhe të shishta vecit? Që e prishe mua bedin, jënë të zimore, ta jënë të verdat, se rpjeva i ka të barë. Ajo së patate, fare, agria e ka emrin. Si e ka emrin? Agria. Pro. Rodot është... Po e mërë një farën? Ja, ja. Fara ka afra ka 5 jetë. Ka më petin krypë më si shumë. Po në sërë. Sa e shishme. Kemi e prodhën vetë fasulen. Është ashtë e shishme. Tokat pjellore në zimur, pra, që në kanë... Edhe në të kohën e... Qëpse gjithë rrët dibrës, meshin të qëmë 30 lek për ditë puna, ose deri 70 lek, këtu me gjithë ka qenë një kooperativ, i thoshim me Bellop plus kooperative sektorion, i Staravesi si ambulote si sektor, kemi pas marrë 110 lek për ditë pune. Kishte rënë një atmosferë ku mund të ndjeje lumturinë e dikurshme që rrotulloi aq shumë shtëpisë. Ai moment kur na kujton se mbase nuk ishin shumë të mira, por ishim të gjithë bashkë, ku vetminë ndjenim më pak dhe dashuria zgjaste më shumë. Në anën tjetër, e zonja e shtëpisë, e cila nuk fliste shumë, do të më tregonte specialitetin e zonës. Half tërhan e quanin. Jufka tradicionale? Po. Të bëra vetë? Po, i bën mami vetë. I bën vetë? Po, gjitha me mirë vendi, ves vendi, qumë shtioni, gjitha të tona. A i shikoni se qa atmosfera. Ndërkohë që jufkat u bën, ne do të bëjmë një gjë tjetër. E ani se ky është vendi që mua më befasoi komplet. Kimi çfarë është kjo? Trahanaja. Si i thoni po? Trahanaj themi edhe në kësaj. Ne do të bëjmë trahana. Half trahana. Half? Half me trahana. Tani, gjalpin e tresim, pasi ky shkrin, hedhim tra anan. Aha. Është me shishme kjo me tra anan, po me mjell? E shishme. Me vez. Me vez? Me vez dhe ne me mje. Tani të fillojmë të skushim. Dënë. Sa do? Do pak të skushit? Do pak. Kur thua do pak, e ke fjallën për 10 minuta. Po, 10 minuta, do. E di se që të bunë për shtypja, se ne pam tryezën e shtruar, pam bisedua me zotin e shpis, por ndërgjegja e të gjithës kësaj është kjo zonjë, e cila nuk e bërtet forcën e saj. Gratë e dibrës kanë qënë dhe vazhdojnë të mbeten heroina. Heroina. Dhe kjo është e vërtet. E vërtet. Që nuk kanë kojnë kur. Shumë e vërtet, asë një e. Që nuk lodhen kur. Kur, nuk lodhen. Që nuk thonë kur, të themi në gjuhë popullore, se sa u dhëm kurizi natën. Apo jo? Po. Të lumë shinduar dhe unë të falinderoj për çdo që bërë sot. Faleminderit.
ishte një grua që më bëri shumë përshtypje. E butë. Siç kishte zërin, ashtu dhe gatuante. Muntoria me orë në këtë familje duke kuptuar dhe njërë tjetër se si në zona të thella dhe të harruara jetoj njërës të tilë, të cilët i kushtojnë kujdes të madh mikut pa vënë re fare se si po shkojnë gjërat në këtë botë. Zemër butë e të bardhë, këta ishin njerëzit që njohëm sot në këtë fshat të harruar dhe të bukur. E vlejtje, nata ra pikërisht kështu. Nesër do të gjëndeshim në një tjetër cep të Dibrës. Duhen të paktën 3 ditë të vizitosh një pjesë të mirë të fshatrave të Dibrës. Aty, përveç traditës dhe kulturës, pika më kulminante është historia. Interesante shumë çka që do të njohim sot, duke u thuar drejt fshatit Qidhën. Histori, tregime, gojdhona e toponime, të cilat lidhen me familjen Kastrioti dhe Skënderbeu. Interesante në Peshkopi, përveç fshatrave, është dhe historia me legjendat e saj. Sot ne do të shkojmë diku tjetër. Do të vizitojmë krahinën e Qidhnës. Aty janë trojet e familjes princërore të Gjergj Kastriot Skënderbeut. Surpriza të mëdha sot. Rruga nuk është e vështirë. Si fillim do të shkonim drejt fshatit Kastriot, aty ku gjendet dhe lapidari. Historia e Skënderbeut fillon pikërisht nga ky fshat, ku mendohet se të parët e tij kanë banuar këtu. Aktualisht në troja e Kastriotit kanë mbetur diçka tek 60 shtëpi. Por kemi ndaluar këtu sepse ky fshat i takon dhe fushës së Tërviollit. Atje është duke na pritur Drini, i cili duhet na shpjegojë më shumë për fushën e Tërviollit. Ky fshat mendohet se u dojë të shkatruar rrënjësisht nga turqit, pasi dihet se në zonat ku kishte më shumë ndikim Skënderbeu dhe kishte të afërmit e tij, turqit përdorën masakra nga më të tmerrshme duke rrafshuar çdo gjë. Ky fshat pavarësisht se u zhduk, banorët vazhduan ta quajnë me të njëjtin emër si më parë. Bëhet fjalë për banorët e rinj që populluan ato. Sot fshati Kastriot gjendet 8 kilometra në veri të Peshkopisë dhe është një fshat i vogël nga ku duket se ka mbetur vetëm jehona e emrit të dikurshëm. Do të kishim disa ndalesa gjithkohon derisa të mbërrinim tek Drini. Tani, po shkoja drejt kodrës së gështenjave. Kjo kodër e sheshuar dikur mbante një histori të madhe. E gjeta veten si në mesin e një ansambli të toponimis historike që lidhet me historinë e familjes Kastrioti. Pikërisht këtu poshtë janë themelet e kullës së Gjonit, babait të Skënderbeut. Pak më sipër ndodhet pusi i Gjonit dhe kopshti i Gjonit. Në majtë të kodrës më lart ndodhi kalaja e Kastriotit. E veçantë e kësaj kalaje, më thanë, ishte se nga këtu shihen dhe 6 vendbanime të tjera të së njëjtës periudhë. Mbi këto kodra, në rast të lufte a mobilizimi, ndizeshin zjarre dhe realizoi njoftimi fshatrave të tjerë të gjithë Dibrës së poshtme. Kjo ka funksionuar dhe në përgatitjen e dibranëve për luftën e Tërviollit. Është folur shumë në historinë e Shqipërisë për betejën më të madhe, ballafaqimin e parë ushtarak midis forcave të Skënderbeut dhe atit të Sultan Muratit, pikërisht këtu, në fushën e Tërviollit. Shikoj Drinin atje, i cili po më pret si çika hije një autoktoni në trojet e Kastriotëve. Apo jo? Erdhe e madhja i Nisa Agolli në trojet e Kastriotëve. Në fushë të Qidhën. Ne jemi në fushë të Qidhën. Askush përveç teje nuk mund të më sqaronte më mirë. Përse unë këtë fushë të Tërviollit e di në librarisht? Atëherë, se referuar shkrimtarit të famshëm Marin Barleti, që është edhe kronikan i kohës Skënderbejane, e citon sepse fusha e Tërviollit ndodhet në Tibrën e poshtme, fillon në projin e Skampinit. Por, besoj kur keni ardhur ndë, keni parë një tabel që thot proj i Skarminit. Kjo ndodh për shkak të ndryshimit të fonetikës gjuhës dibrane. Oh. Po,
kjo është. Atër. Dhe përmbush edhe të gjithë matësin si që përshkun Marini, ku është 10.5 km. Marin Barleti, po themi gjithmonë. Po, është 10.5 km e gjatë dhe 7 km e gjatë. Mm-hmm. Kjo është fusha e tërviollit që ne jemi shumë krenar. Ballafaqimi parë ushtarak, atë po thoja, ulemi pak apo ul shkojmë lart ne? Shkojmë sipër. Shkojmë një lart. Edhe e shohim pamjen e bukur. Tani, këtu kemi bërë një lapidar apo jo? Sepse Shqipëria dhe shqiptarët përveç atraksioneve dhe historisë bukur të fshatrave, vendit ton duhet të njihen edhe me historinë. Pra, për te i fshatit kemi dhe legjenda. Legjendat pak më vonë do të shikojmë. Dgjoj, Drin. Sepse meqense jemi dhe përballë Drinit dhe unë tani hutohem Drin për Drin. Po, po, është vërtet. Dua të di ku ka luftuar Skënderbeu këtu. Tani sipas fushë e gjithë fusha që ne shikojmë, sipas Marin Barletit, kronikanit të kohës skënderbejane. Kjo është 10.5 km e gjatë dhe 7 km e gjatë. Të gjithë manovrimet ushtarake për betejën e Tërviollit që ishte dhe fitore e suksesshme ka ndodhur në këtë që ne na shikojnë syt. Tani Drini, ku do më çosh? Tani do të çoj te kepi i Matjes. Do të shohim a je gatshme për të martuar apo jo. Po, dhe ne do të zbulim a je dhe ti gati të shkosh ushtar apo jo. Wow, sa informacion paske për dibrën tonë të dashur. Normale, dibrën e madhe dhe të dashur. E madhe sa bujaria dhe trimëria. Dhe traditat. Dhe po traditat. Ndërkohë, Drin, kjo është porta e hyrjes në Qidhen, apo jo? Po, kjo ndodhemi në portën e hyrjes në Qidhen, ku ndodhët edhe kepi i Matjes, e që diskutuam pak më përpara. E që diskutuam thjesht të 2 minuta përpara. Po. Në fakt, në gjithë këtë zonë, mjafton të kesh një makinë dhe e vizitojnë të gjithë terrenin në më pak se, do të thënë, distanca kohore nga një vend koordinat në tjetrën është diçka tek 5-6 minuta. Po, aq është. Dhe të njihesh me gjithë të shkuarën tonë historike. Është gjë e bukur, është adrenalinë, është pasion. Po. Është kuriozitet, gjitha i ka. Gjitha. Tani, ky guri këtu i madh, ky është kepi. Po, kepi i qytetit, quhet. Ne na frynë shumë mirë dhe kemi të pamundur të ngrem dronin, po do dilte një mrekulli. Nga vjen kjo? Kjo vjen për shkak të historisë së Skënderbeut, domethënë lidhet me Skënderbeun. Ata që donin të shkonin në ushtar, Skënderbeu ndërtoi me gjeneralët e vet, ndërtoi një tçar, një tçar që është diku ke 174 cm, si çdo kush mund të hyjë në ushtrinë e Skënderbeut, po, pasi ata supozohet se ishin të gjithë të mëdhenj. Po këto që martoheshin pastaj? Kohën kur kishte pushim nga luftrat me Skënderbeun, vinin gratë që të shifshin dhe madheshin që se kishin mush gjatësin. Po ka ato gratë nuk ishin kapele si mosë? Jo. Që duhet të heqim. Kërkoshte kjo loj gjatësie, dhe më thonë u përdor kjo matje, për arsye për të eliminu martesat e heshme. Dhe ne tani do shkojmë të bëjmë matjen te kepi. Terreni pak i vështirë, gjithmonë i thyer në këtë zonë. Po, pikërisht. Është shumë ftohtë, po le të shojmë drejt atje. Tani unë do ta shoh a jemi gatshëm për ushtar. Ata shikojnë se vdiqim me kurioziteti, bën apo jo? Me çfarë shoh? Nuk shkon në ushtar ti, jo. Nuk arrit dot. Ta provojmë një tjetër. Ai e bë gati për nusë? Po pse dhe unë? Po patjetër. Apo tani, shofim tani, jam gati apo nuk jam gati për nusa? Ta shofim. Po tani, duhet futet hunda atje? Po, hunda. Po unë se arrit do të. Jo, me që si e shkurë dhe keni profti dhe për t'kallu, do të vesh bucelin të kshpina, dhe nga kroj dhe të kshpia, do të mbash bucelin. Në që se ti e qonë bucelin pa lodhje, atër si e gasme për shku të këburi. Që është kjo teren? Qysha, sa mos bie? Jo thua ti se e di rrugën. E s'para? Mua s'ka kush më ruan nga mbrapa, kshu i kishe ushtarën Skënderbeu. Jo, i t'line femrat nga mbrapa.
çarë mrekulia. Ha? Ku të shërë, do më gjithë është lartë, si Shqiponja? Ka paketër. Ti do vesh kombo dhe ti do e vehu. A i sa po më tha, ti do e vesh kombo në aty ku e vëhun. Se ku e vuri drini këmbën. E dorën? Wow, sa frik! Kam frik! Du, gata që ke frik! Wow! Ka dhe një kumpir e prejshmë të thot? Frik! Wow, sa frik! Ku po e ka nërcish? Më të pi një video këse. I tani se kam frik! Po të mik i këmba morë! Po, i kam fobi, hajte ma e bërë. Kam, është pak i rrezikshme. është pak i rrezikshme. Nuk është ashtë të reni i rrezikshme? Si nuk është, jemi në humnerë poshtë. Ka dhe më humnerë që ti ke kalu. Kështë të surprizon ka shpilë. Me dorë? O, zoti madhë, ku jemi? Sa? Në dibër jemi. Në dibër vazhdojmë të jemi, por pse po mos jelë të guri fundit? Sepse duhet që të shikosh një pamje manice. Urdhëro, shijoje, e gjitha për ty e dashu, kjo është dibra jo dhe i ftojmë gjithë vinë këtu. O Zot! O Zot i madh, ku po hipi dhe ku jam? Ndo njëherë duhet të rizikosh për të arritur fitoren. Ndoshta, ky ishte dhe ai qëllimi kryesor i Gjergj Kastriot Skënderbeut. Pas fshatit zimur dje dhe kësaj dite që nisi duke u lidhur me familjen e Kastriotëve, unë nuk mund ta parashikoja se mund të ndodhte kjo lloj guide. Si stash dhe më përpara, do të bëjmë një vizit, ndoshta për herë të parë. Për herë të parë në Shqipëri vërtet. Do të hedhim dhe një hipotezë. Edhe pak dritë. Ose do ta përforcojmë atë që ka thënë i madhi Kristof Rashi. Po këtu ka ndezur zjarm? Po këtu ka ndezur zjarr, vin banor ndezin zjarr. Jemi tek duke shkuar në varrin e Jovanit. Ky është varri i Jovanit. Fillojmë nga fillimi. Kush është Jovani për ata? Sipas Jovani mendohet që është babai i Gjergj Kastriotit, i heroit ton kombëtar Skënderbeu. Ai nga që ka qenë ortodox, thjesht e ndryshe Jovan e kemi hasur edhe në dokumenta të hershme. Dhe tani, sipas Kristof Rashit, tek libri që ka shkruar për historinë e Skënderbeut, thot askujt nuk i ka shkruar mendja që mund të jetë vari i Gjergj Kastriotit. Po ta vesh re, guri që është më i vjetri ka një detaj. Pra, këtu ka një kryq. E dallojnë këtu dhe këtu. Këtu? Tani, si pas asaj që ne shikojmë këtu, duket që është një kryq. Duket kryq. Dhe mendohet që familja e Gjergj Kastriotit ka pas prejardhën e familja ortodokse, nga në religionit, dhe prandaj kryqi mund tjetë një element i asaj që të regon religionit. Pra kjo vërteton dhe njërë tjetër faktin që ndodhim, ka lindur këtu? Po, pa tjetër që ndodhemi në trojët e familjes Kastriot. Dhe është për të çuditur se ky var është hapur nga piratë ose nga ata që quhen grabicit me qindra herë. Si ka mundësi, më bën shumë përshtypje, që vari i Kastriotit, i këti feodali kaq të madh, të vi dhe të varroset në një vënd të tilë, në një vënd fshetë? Tani duke ditë madhështinë e Gjergj Kastriotit, që ishte një feudal i madh, që ishte një princ, dhe ai po luftonte dhën për dhën me turku, u detyruan që ta varrosin në një vend të fshehtë. Dhe siç po e shikojmë dhe ne, këtu duket që është një vend i fshehtë. Kjo është një ndër arsyet që ne çuditshme. E çuditshme, e vërtet. Qudishme. Po ja që është e vërtet. Po pse rri në këto kushte? Sot, në këtë vit, unë
të duket, duhet të merren institucionet përkatëse, duhet marrin masa. Këta trashëgimisi kemi ne, ti ruajmë, ti bëm atraksione turistike. Pikërisht, pra. Të kthesh vëmendja një herë mirë tek Dibra. Tek historia e saj dhe atraksionet që ka. E kështu, pasi pregëm të shkuarën, do të niseshim përsëri për të mbytur vizitën në një familje në fshat. Ajo që vura re më njëherë ishte kulla 150 vjeçare e Krashit, e cila ngrihet madhështore si dëshmitare e historisë së lavdishme të kësaj treve. Jemi shumë me fat që po shkojmë dhe në vendin e fundit, në një kështjellë natyrore të Kastriotëve. Në këtë fshat të vogël që quhet Qidhen. Ky është fshati i Qidhen. Sa i vogël, sa i bukur. Çfarë qetësie, çfarë paqe kur je këtu. E vërtet. Ajri pastër, natyrë pastër. Ka shumë oksigjen, aq shumë sa të merret edhe fryma për ne që vijmë nga qyteti dhe smogu. Ke mundësinë më të mirë për të pastruar mushkërit. Kush janë ata dy zotrinjtët? Ja, po i zoti i shtëpisë. Këta janë i zoti i shtëpisë që na ka ftuar për vizitë dhe të shohim një kull mbi 150 vjeçare. Mbi 150 vjeçare? Por më detajet më tepër do të na i tregojë vetë zoti i shtëpisë. Kush është i zoti i shtëpisë? Si e u i zoti i shtëpisë? Serv. Kam vizituar çdo pëllëm të Dibrës. Mirë se të vini në kullën 150 vjeçare, mirë se vini. Wow. U lumshin këmbët. Mirë se erdhe. Një sekond. Me ti duhet veshish kostumin popullor dhe të futesh brenda në këtë kullë. Po ku ta vesh tu jashtë? Ja brenda. Profesori kishte të drejtë. Duhet të ndrohesha dhe të ndjeja në lëkurë përveç kostumit dhe një emocion të madh, të cilin duhet ta provosh patjetër kur vin këtu. Dasma plot e burra hiç tha. Mirë ditë. Tani juve keni një sekond. Se ju keni një traditë që kur vjen nusja I mban duart. Ha. Atëherë ti do bësh. Dishën hajde kështu. Po. Të rri kështu? Po. Po, po rri unë kështu tani. Po pastaj çfarë bëj? Ti vish vin ne do të përshëndesim të paktën, të vini kish zot mia të vën kështu. Tani, po ky është veshur se dhëndër apo? Po ta zëm se është dhëndër. Vetë për to. E pastaj. Po me burë, edhe të plotë e burë e iqë, edhe burë. Po pra, ma pasë një bërë surprizë, po si gjinë u dukër. Një punë e kapën. Tani nusja ullet këtu, apo jo? Filo. E në grem, e në apërë u kejtë një se. Oj luli e hanës, e hanës, uraj se si që pajnë me dabëna. Uraj se si që pajnë me dabëna. Si që pik në fushajt me dabëna. Si që në pik në pushaj me datë në, si dhe ljaru pushaj me datë në, si dhe ljaru pushaj me datë në. Trashgohësh! Tani flet nusja! Po si? Se do na vitrimi do na edhi gurët, pasaj! O, Gjino. Nusja, a karamele apo piraki këte nga në tore? Anë karamele, nuk piraki. Nuk piraki. Atere, ti për fatin tënë të mirë, u bëre nuse në një kull 150 vjeçare, në zonën e Qidhnës, në zonën ku familja Skënderbeut ka lind, ka jetuar dhe ka prejardin e saj. Ti je nderuar që këtë shans
e shfrytëzove shumë mirë dhe sot ne të shohim ty si një pjesëtar e familjes së Kastrioteve. Faleminderit. Kostumi që mban është kostumi i nuseve të zonës. Me këtë kostum shumica e nuseve në vinë neve në shtëpi dhe ne i presim e me ato rite e zakonës si që i kemi ne. Me bërë një hile, sepse ati të kepi i matës, po. Kepi nuk e arrite. A, po, ka të drejtë. Tani, të aplëcëm me bucelën. Oh. Bucelë du të pisim zotën e shpisë. Tani, unë kemi bucelën e ju zotë i shpisë. Bucelë, ta pysë njerështë nusën, se ndoshta gjemë. Nuk besoj se ke bucelë, vështë që duhet bucelë, unë martova. Unë duhet të di a vinë turistë në këto kulë, a vinë turistë njënë me këto mrekullitë të Shqipërisë. Me këta banorë të shkëllqyër që unë takoj në dipër. Po, pikrisht dhe emisioni juaj, që ju përgadisni, këtë punë ba, këtë gjë promovonë. Ne këtë dëshirojmë, këtë aspirojmë, të afrojmë njerëzit, të paraqesim vlerat e kullave dhe çdo gjë të traditës son, për të tërhequr sa më shumë turistë. Atëherë, këto që kemi përpara janë provime dhe zajret të zonës. Zajret, po? Të zonës, pa. Qoftë me lëngun e goricave, qoftë me lëngun e qeshijeve edhe të thanave. Përveç kësaj që se kemi në tavolinë, e veçantë për fshatin tonë, për fshatin e Qivnës, këtu ku jemi, është edhe përdorimi në masë të gjërë i shërbeles. Shërbela edhe si qaj, edhe si erëz e përdorur, por në rastet të rralla, ku kërkohet efekti i saj shëndetësor, bëhet edhe lëng dhe shërbehet edhe lëng. Njërzit këtu e përdorin dhe e përdorin me kënaqësi, edhe pse është i vështirë në konsumim. Unë duaj që të qojmë pak të dy dhe të shkojmë në zonën që ti doje të më qoja. Në këtë fshat, numrohen dhe 4 kullat e tjera. Në mjediset e këtyre kullave, u thurën plane për sulmuar pushtuesit. Madje, rezultat në këto uda të vendimarrjeve ishte dhe zhvillimi i kanunit në kal, një praktik kanunore e padëgjuar askund në gjithë Shqipërinë. Do të shohim disa nga elementet që përbëjnë kullën. Elementet, si që thamë, që një kull të quhet vetëm fortet, kull duhet të ketë disa elementë të mbrojtës. Ndër këta, janë ato të dy atje lartë. Këto që shohim këto lartë, këto quhet sheishane. Sheishane? Po, shenjë, që është një bashkim, një kompozit i dy fjalëve, edhe shenjë me marë në shenjë, edhe shanë në shkurtim e fjalës një shanë me marë në shenjë. Sheishane. Sheishane, përndaj ne heme sheishane. Si që mund të avështërosh, sheishani është ka ato vrimat që shërbin si dritare, të cilat mund të avështërosh gjithë pjesën e përpare, kur të afrohën njerëzit në psar miqë të kësaj kullës. Në pjesën e poshtme ka disa vrima shumë të vogla me të cilën kontrollohet shtëpia, sepse këtu ka qenë hyrja e kullës. Për të hyrë në burg, jo burg, po burg, quhet vendi ku mbaheshin baktia. Ndërsa kati dytë dhe i tretë kanë qenë për njerëzit, kati dytë për të qëndruar me guzhinën e me dhomën e miqve, ndërsa kati tretë më shumë me elemente mbrojtëse, me vend qëndrimin të njerëzit ku rrinin për të pritur hasmin kur vinte armiku e për ta qelluar nga lart nga këto frengjit e vogla. Sheishane të tilla çdo kull mund të ketë në tre anët. Ne kemi në këtë anë edhe në anën tjetër, po edhe në anën tjetër mund të ketë, varësisht nga është mundësia për të arë rreziku. Sipas traditës ne e kemi për detyrë të ofrojmë gjithë dashurinë dhe respektin për ju, se pranove të vishësh nuse, të vish në zonën e Kastriotëve, të familjes Kastriotëve dhe të vishësh. Në gjurmët e familjes së Skënderbehut dhe Kastriotëve, po e mbyllim këtu, në fshatin Qidhën, me shpresën se do të vini për ta vizituar dhe përjetuar të njëjtat emocione që besoj se përçuam sot në fshatrat e Shqipërisë. Dibra është më e madhe nga ç'mund të imagjinojmë. Dibra të zhyt në mendime se sa shumë të mira ka dhe se si ajo të prezanton me të shkuarën dhe të tashmen me kaj shumë dinjitet dhe dashuri. E pasi të kokoleps mendimet se si po e harrojmë këtë tokë historike dhe bujare, ajo të përkund
dhe duket sikur nga bjeshkët e larta të thot, mos u ndje hiq në faj, këtu jam e do të mbetem derisa të gjithë të më vizitoni e të më donit.